Të ndëruar kolegë deputet, po fillojmë sesionin vjeshtor të kuvendit, të tretin më radhë të udhëhequr nga lëvizja vetëvendosje, e që ky momentum shënon edhe përmbylljen e vitit të tretë të qeverisës të drejtuar nga kryeministri Kurti. Për këto tri vite qeverisje anemike, nuk arritëm asnjëherë të shënoj momente suksesi e progresi të qeverisës në vend. Ne jemi kundërshtar politik, por ja duam suksesin vendit ton dhe do të dënim që për këto vite të kishim pasur sa do pak progres në zhvillim ekonomik, do të dënim që diskutonim për investimet në shëndetësi, në infrastruktur, rritjen e mirëqenies sociale për shtetarët, si dhe për cilësinë e arsim. Por fatkeqësisht, asnjëra nga këto tema nuk kanë zënë vend në diskutimet tona në këtë legislaturë gjatë tyre tri viteve. Krejt për kundrazi, na është imponuar të flasim e të debatojmë për atë që ka dalë në shesh si produkt i kësaj qeverisje. Në këto tri vite, produkti qeverisjes Kurti kanë qenë keqpërdorimet e korrupsioni galopant në korporatën energjetike të Kosovës, me kontrata një burimore që janë burimi korrupsionit e që si të tilla kontrata të nënshkruara nga zyrtari i lartë i lëvizjes vetëvendosje, zotin Agim Krasniqi, arrin vlerën hiç më pak se rreth 75 milion euro. Kontratat këtu të cilat pa dyshim s'kishin si të përfundon të ndryshe, vetë se ky zotri të përfundon të në Dubrov, ashtu ku asët. Produkti qeverisë suaj për këtu tri vite ka qenë ambasadori Martin Berishaj, shpërlars i parave të pista të mafjes energetike sërbe, të cilat përfunduan në Kosovë në Malzi, dhe i cili për hiç më pak se 2 milion euro tërhoqi para kesh në sy të institucioneve të Republikës së Kosovës i papenguar dhe dhe sot e kësaj dite vazhdon të ketë imunitet diplomatik dhe përkraje si nga kryeministri Kurti, ashtu dhe nga prezidenti Osmani. Të ndëruar kolegë, produkti qeverisjes së Kurtit për tri vite është edhe Faruk Mujku, zyrtari i lëvizjes vetëvendosje, i arrestuar për korrupsion, i cilit i gjindën para kesh rreth 60.000 euro në shtëpi dhe i njëjti kishte deklaruar vetëm 500 euro në agjensin kundër korrupsion. Dhe i njëjti vazhdon punën si një ndër drejtuesit e ndërmbarëve publike më të mëdha në Republikën e Kosovës dhe vazhdon keqpërdorimet tina në mbështetjen e kryeministit Kurti. Pra, produkti qeverisjes suaj për këto tri vite është vjedhja e rezervave shtetërore përmes mikut të kryeministrit Ridvan Muarrimit, të cilët i besohen hiç më pak se 10 milion euro për të blerë rezerva shtetërore, pra vidhët në vaj, vidhët në grur, vidhët në sheqer. Të ndëruar kolegë deputet, produkti qeverisjes suaj janë edhe kontratat një burimore, të cilat do t'i elaborojmë ditëve të vijim në trashëgimi kulturore, cilat do t'i prezentojmë një nga një, dhe qytetarët do t'i shohin se si vidhët buxheti në emën të restaurimeve në trashëgimi, si vidhët në emën të kullave të dëshmorëve e në emën të kulturës sonë. Të ndëruar kolegë deputet, produkt i kësaj qeverisje është bashkëpunimi ngushtë me njeriu i cili ndiqet nga institucionet lidhbatuese në Republikën e Kosovës. Është bashkëpunimi me Milan Radojičić, i cili një herët është edhe në listën e zezë së Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe të Mbretërisë së Bashkuara, nga i cili kërkohet mbështetja mazhorancës për njërin nga gjyqtarët në gjykatën kushtetuese, e që fatmirësisht nuk e lejuam ne deputetët e opozitës, për cilin po ashtu do të diskutojnë në një seancë të veçantë. Produkti qeverisjes suaj, të nderuar kolegë deputet, është edhe ikja masive e të rinjtë vetor. Pra kjo është edhe arsyeja pse qeveria Kurti nuk arrin dhe nuk guxon ta filloj regjistrimin e popullsisë, për cilin do të diskutojmë në një seancë të veçantë. Të nderuar kolegë deputet, produkti qeverisjes suaj është Besnik Mujeci, i cili është një trafikant droge, i cili kapet me drogë në vlerë rreth 500.000 euro, dhe me cilin keni një angazhim të fuqishëm që mos bastisën pronat e tij. Pra nuk ndodhe një vend ku një narkotrafikant arrestohet nga një shtet tjetër dhe mbrohen pronat e tij në Kosovë, nuk bastisët as zyret, nuk bastisët as shtëpit, as lokalet e tij. Të ndëruar kolegë deputet, produkti qeverisjes suaj është edhe keqpërdorimi i dy ministrive, Ministrisë së Zhvillimit Rajonal dhe Ministrisë së Punëve të Jashtme, edhe 1.100.000 euro në emër të një marrëveshje ndërkombëtare që lidhet me një organizatë jo qeveritare, me cilin kemi bërë denoncim dhe besojmë që do të përfundojë me akt akuzë. Të nderuar kolegë deputet, kryetara, mund të më dhe një minutë lutem? Po, urdhno. Produkti qeverisjes suaj
produkti qeverisës juaj është dhe zhdukja e mostrave të Astrid Dehore. Kjo është e patolerueshme se si heshni ju dhe merrni mbështetje keqbërësit kryesit e kësaj vepre. Prandaj, ne si grup parlamentari Partisë Demokratike të Kosovës nuk do t'i mbështesim në asnjë rrethon, në asnjë votim, në asnjë marrëveshje ndërkombëtare, në asnjë projekt ligj. Angazhimi jon do të jetë që kjo legjislaturë të marrë fund sa më shpejt. Kjo legjislaturë shkojnë shpejt sa më shpejt, mandatit ju kthehet qytetarëve dhe vendi shkojnë në zgjedhje të jashtëzakonshme. Nuk meriton të vazhdohet në një legjislaturë me gjitha këto keqpërdorime, me gjithë të korrupsion, me gjithë ta narkotrafikat. Faleminderit.